Në Maqedoni, zyrtar, qeveritar dhe partiak të bashkimit demokratik për integrim paraqitën sot një raport para organeve dhe aktivistëve të partisë për arritjet brenda mandatit të fundit qeveritar. BDI-ja vlerëson se janë bërë mjaft arritje, por mbetet ende punë për të bërë. Partia bëri këtë paraqitje në prag të fillimit zyrtar të fushatës së zgjedhjeve në Maqedoni. Korrespondenti ynë Isak Ramadani njofton. Bashkimi Demokratik për Integrim raportoi sot para zyrtarëve të gjitha niveleve të partisë, përfshirë dhe aktivistë përkrahas të saj, lidhur me arritjet gjatë mandatit të fundit parlamentar nga 2011 deri tash, periudhë kjo kur partia ishte pjesë e koalicionit qeveritar. Disa nga ministrat e kësaj partie në qeveri folën për projektet që janë realizuar në zonat e banuara me shumicë shqiptare, por dhe në tërë Maqedoninë, për projekte që kanë të bëjnë me energjetikën, zhvillimin ekonomik, infrastrukturën rrugore, apo përfaqësimin e shqiptarëve nëpër institucionet shtetërore dhe publike, për investime në fushën e kulturës, shëndetësisë e të tjerë. Sigurisht që ky mot do na përcjell edhe në të ardhmen. Por qëllimin nuk do e humbim. Qëllimi ynë është barazi e plot kombëtare për shqiptarët në trojet e veta në Maqedoni. Barazi e plot në drejtim dhe menaxhim të shtetit. Zoti Ahmeti tha se qëllimet e partisë së tij janë fisnike dhe janë në dobi të gjithë qytetarëve të Maqedonisë. Dhe nuk ka forcë që ne na trëmb dhe na devion nga këto qëllime fisnike dhe të ndershme. Kur bëjmë një sublimim, lirisht mund të krenohemi me atë që kemi arritur. Punuam me përkushtim më të madh se kur do herë deri më tani. Dhe ky përkushtim reflektohet në vetë dokumentin e llogaridhënies. Atmosfera në këtë paraqitje të BDI-s i përngjante një fushatë zgjedhore, pati dhe kritikat të zyrtarëve të BDI-s drejtuar partisë rivale shqiptare PDSH për pengimin e proceseve sipas tyre. Kjo e fundit e quan si sjellje vazale ndaj VMRO-s, qëndrimin dhe mandatin e BDI-s në qeveri. Zgjedhjet presidenciale mbahen më 13 prill. BDI-ja nuk ka kandidat të vetë, ndërkohë që nuk ka shprehur një qëndrim të prerë nëse i bojkoton ato apo jo. Ndërsa zgjedhjet e parakoshme parlamentare mbahen më 27 prill së bashku me balotazhin e zgjedhjeve presidenciale. Ndërkohë, analistët por dhe qytetarët e vendit nuk presin ndryshime të mëdha në aspektin e mirëqenies ekonomike nga ciklet e shpeshta të zgjedhjeve të parakoshme. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.